pjesën e protestës, mund të godisnin punojës policie. A ka një projekcion apo... se si mund të degradoj situata, pra mund të ketë përdorim të gazit locjellës për të shpërndar turmën, mund të ketë zjarrvënje, pra një lloj projekcioni paktën me arsye informacion. Zjarrvënje nga ana policisë dhe mund të ketë, se për këtë po flasim jo, nga ana qytetarëve. Unë policët janë për rendin dhe sigurinë, për te asaj që okay. Qëse ajo te politike thua që janë gjithmonë provokatorë kryesor, por nuk mendoj ashtu. Ne kemi bërë protesta, diskutime bashkë disa herë dhe sigurisht në kuadrin e sigurisë. Dhe kemi folur gjithmonë për problematika që kanë punojës të policisë. Janë ato të cilët po e vuajnë në kurriz dhe me jetën e tyre të gjithë të keqëqeverisje dhe të gjithë të korrupsion. Janë ata që ju ka kushtuar kapelja 350 euro. Ju ata që ju ka shkuar uniforma e tyre që është më skandalozja që kanë uniformën policia në gjithë globin, mbi 2000 ca euro. Dhe sot kanë një uniform që nuk vishet, që është bëjë lara që me një dveshme i delboja. Kupton, janë ato që kanë rrezikuar jetën e tyre nga drejtuesit që kanë qenë të lidhur me banda, nga informacionet që kanë dhënë. Pse thonë që janë provokatorët kryesor, kur ata janë në kryet e detyrës, përballen me çdo lloj sulmi të mundshëm nga ana e protestuesve. Shikoj që duhet jemi të qartë, sepse ndoshta her pas here kur dhe ne komunikojmë dhe përfshijmë policinë, sigurisht që kjo nuk i drejtohet masës policisë. Pra nuk po flasim për 100% e policisë, ne po flasim për ato drejtues të cilët kanë provokuar, për ato drejtues policie të cilët i kanë shtyrë punojësit e policisë. Ju e keni parë punojësin e policisë si e godiste prindin në sy të fëmijëve dhe fëmia futej mes policit dhe prindit për t'i ndar. Pra ka akt më të shumtuar, ka akt më kriminal se ky. Po sikur nesër në ato lloj proteste ta bëj një policë një provokim të tillë. E kupton se ku mund të degradojë situata? Prandaj dhe unë i bëj thirrje këtyre policëve patronazhist të qëndrojnë te shtëpia dhe mos marrin nesër urdhra për të dalë. Por nëse policistë të cilët do jenë në krye të detyrës që kanë për detyrë të dalin atje, sigurisht që do dalin sepse janë në krye të detyrës. Por provokatorët të tërhiqen një minutë e më parë. Dhun nuk do ketë. Kush të doj dhun, qytetarët din të reagojnë. Por dhun nga ana protestuesve nuk ka dhe nuk është bërë kurrë thirrje për dhun. Protesta është demokratike. Pa drejtues, kur themi demokratike, nuk do të ketë dhun, nuk do të ketë djegje gomash, nuk do të ketë djegje kazanave të mbeturinave, mbase nuk do të preken fare, apo nuk do të afrojnë te kordoni policisë perimetër sigurie i vendosur nga autoritetet. Pasi ata janë në krye të detyrës. Çdo element dhe çdo objekt në qytetin e Tiranës janë pasuri publike dhe janë pasuri e qytetarëve. Dhe qytetarët janë të ndërgjeshëm për pasuritë e tyre dhe për dëmet të cilat shkaktohen. Protesta nuk është e drejtuar as kundër kazanave, as kundër objekteve publike dhe as kundër pasurisë publike. Protesta është një thirrje që ju drejtohet vjedhjes që i ka bërë kjo qeveri. Fal, e dini ju se nuk është një kjo situatë e korrupsionit në vend dhe kjo situatë e pasigurisë në vend dhe kjo situatë e strukturave legjislativeve, vendimeve gjykatë dhe prokurori, çfarë i ka bërë këtij qytetari? Më fala, e dini, unë nuk e kam me ju, po e kam në përgjithësi me ato të cilët mundohen dhe të flasin kundra protestave, kundra organizimeve, apo që thonë që nuk është mënyra e duhur për të kërkuar të drejtën duke protestuar, mendoj që janë këto patronazhista, apo këto individ të cilët kanë ndikim më shumë tek vjedhja, tek korrupsioni dhe të gjithë kjo situatë e zezë që është në Shqipëri. Por Shqipëria është populluar frikshëm. Në Shqipëri është shkryer gjenocid. Dhe kjo fjalë është tepër rënd, po ta hapësh dhe ta lexosh çfarë do të thotë gjenocid, është fjalë për fjalë ajo çfarë ka bërë kjo qeveri vendit.